Ish-banori i cili bëri rrëmujë të madhe për sa kohë ishte në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Xhibani ka qenë i ftuar në një emision, ku ka folur për shumë diskutime që kanë ndodhur ditët e fundit. Një nga këto ngjarje është padiskutim rifutja e Eglit në shtëpi. Në lidhje me marrëdhënien e saj me Gjestin, Xhibani u shpreh në këtë mënyrë. Është e shkolluar, është e artikuluar, i ka të gjitha të mirat. Me Eglin e vetmja gjë është që ta merr informacionin, si çdo lojtar tjetër, ta kthen kundër, të përflet, dhe të gjitha këto gjërat dhe për Gjestin ndryshoi komplet 360 gradë drejtim. Se ishte parimore, e drejtë e barabartë. Pastaj kur erdhi Gjesti dhe i tha hajde t'i godasim e çfarë të kemi mundësi në moral, në gjumë, Egli ndryshoi. Kjo është e gjitha mbi Eglin. I pyetur se përse ka këtë pasion për të folur për Eglin, ndryshe nga herë të tjera, Xhibani u përgjigj. Jo, nuk e kam për Eglin, nuk po flas për Eglin. Absolutisht, thjesht unë e di që Egli është në dashuri. Atë të shëndetit mendor e ka rrenë. Është avokatja e djallit. Fiks, jo tani se po ndryshon, por me Gjestin ishte avokatja e djallit, përfundoi Xhibani, duke deklaruar në një farë mënyre mendimin e tij karshi Eglit.